Dini. Çe punë Mirandës ti? Jo, Agjenës. Kush janë e ke bo me Fatjonën ti, ku e ke bo shkollën me Fatjonën? Po, kam bërë atë, me Fationën, po, me shoqen time, po. E. Me i klasë ke qenë me atë ti? Po, ba, te kam qenë. E, po të shkruan tu ajo. Po, ba, Fationa. Ta bo zotë e ma, Fationa. Thot pse s'ka ardhur të shtëpia thot. Hong shkokën tate. Ja, do vi, mos, ja, hena, lale, hena. Nesër. Nesër vi. O daje, ika daje. Fationa, Edhe ja, shko nesër. puna, Fationa. Është ndasëm thot Fatjon, nuk vjen dot. Ku do vjen, do vi nesër. Është me pazar thot atje në Elbasan, Cërrik. Ku s'kjo? Fatjona pra? E. Po s'do Po ka ik ndasëm. Po si, po qef? Për qef? Ku? Ti në Elbasan, Cërrik këtu? E më Cërrik sa kalon Elbasanit. A, ka tezën e vetë aty. Natën vllai, natën trujt Zoti. Ha, ka tezën aty. Po. Ka tezën, ha? Po. Unë po iki daj se u mërzita tani. Çuna notën e mirë, ju rujt Zoti, e respekte. Ta bo zoti ma e ti. Qa thu më daj, qa thu? Ta bo zoti ma. Po unë po pi birë Stella. Hë. S'ka që do vdes në gjumë. Me gjysë kile salam. Jo, hajë qik me salam, me meze pak. Gjysë kile meze me vete. E, pak gjumë. Ika natën të flej gjumë. Natën, natën. Po ti ke pa në jondër. Ke pa në jondër. Po daj, qa ondër ke pati? Qa ondër? Më tregoj çik që s'ke tregu fare. Ke pa në jondër? Ka pa një ondër. Si ishte ajo ëndra, më tregoj çik. Hapa derën, do që plaku im, Ramazan, plaku im. Rahmet pas. U bo si ije, Si? u bo si ije, plaku im. Ka Ramazani, hape derën ti, tak i doli drita për balla, po i dole ti? Do da unë. Po drita ku ishte? Mu baje. Ishte në banjë drita? Po. Po. Unë isha punë. Unë isha të planë dhe iki punë. Po. Po, plaku. Kaq, mbaroi ëndra. Iku ëndra, përse. Po atë ëndrën tjetër, që pe me atë nusë nga Berati? O, iku në Gjermani ajo. Po si e shtyve ti atë nusën, ti po i pishe organos. Unë po bi orgës, po. Po. Kishe lënë hap penxheren. Po, ishe la hapa atë, po. Adelaida. Po, Adelaida, ç'i bone pastaj nusës nga Berati ti? Te ka lajë shtëpi. Te ka lajë shtëpi. Hop, e asë në metaja. Hop, hop. U udh veta e po e shtyve ti? Jo, e shtyva unë, pam, e a kamalesi u thy organo. Hop, po i. Era si për organos. E a që orga, po që u thy kranë. 20 euro. Ajo është, e? Daje ika se jam vonë për dasëm. Si, je ndasëm? Po jam dasëm nuk daje. Ku, nesër? Jam sot për darkë, Maminas. Po. Maminas, Maminas. Ku, qova? Me fizarmonik në orën 6. Po e jetë më. Po sa orë më daj? Po e 10 më. Po më fiks pra e? Do vish me qyp ti? Po, vi unë. Po s'ke qyp? Ja. T'ja mori me qira. 5000 lekë. Nuk i jep Rus, 20.000 lekë i jep. Ja, ti jap euro. Sa euro? 200.000 lekë. Okej, dakor. E ika daje natën e mirë. Nesër do vish nesër tu. Ne pasan nesër, të pim kafe. Do vi te ajo të morë të drita. Ku? Nesër pra. Do i kishte drita ti. Po nesër do vi unë, nesër. Nesër me do nisëm. E nesër në darkë do vi unë të morë kombinat. Ku? Qohë? Do takon atë gom birra. A të gom bira? E. E di vet, mos i tregojmë gjithë gjona atu se na vinë njerëz tjerë pastaj. Mirë? Po. Ika natën. Çuna natën ju rujt Zoti zemra. Deri mirë. Natën, Respekt. Do vi të gom bira do vi unë. E, numrin, numrin e telefonit, sa e ke numrin e telefonit që të marr nesër? Me qype. Ata e, ku je? Ku je? Po, te gon bira. Te gon bira, çfarë do takona? Në 10. Okej. Hajde natën, mirë pafshim. Ja, si të sa? E, Lali. Po ku ta marrë qymë, me qera? Lali do ta mbyllim. Do e mbyllim. Se s'kemi Të blejmë gjumë? Ja, gjumë, ja. E. Thuj nat, thuj daje natën, thuj thuj Natën. natën. Ata thuj me natën gjithë. Natën, Ta grazie. njohemi prap nesër. Bene, bene, hoqi. Jeni shumë të mirë Ikëm, thuj. rujt zoti. E, sa i gjatë. Ha, jam i gjatë, ha? Po, jam i shkotë. bashi? Kush e më i gjatë? Ha, kush a i gjatë? Unë apo ti? Apo jam i gjatë? Daja pra. Në shef? Ja, shef, daja thot. Kam qenë në Greqi një jam muj, të në Itali, në Arabën, në Gjermanit. Thot një mili, mili, ma puthi çik dajen, thot. Po, Meli, të A do dua. të puthi tyre? Ha, po. Po puthe pra e çik. Puthe, puthe, Të si po zemra. Ke buza, ke buza. puthe çik. Jo, jo, shu, jo, hiqe dorën, baja kështu direkt. Puthe kështu. I ka te... Ara, puthe. Na mo e qa. Na mo të mbuj. Gjithë policë e Elbasanit. Taku pa buk. Ajo, e? Ajo, e? Ajo është. Jo, ko taku, e? Përshëndete pak Ildën. Po Ildën. shpëdesim Idën në Elbasanin. Pus me. Bravo. A di është. T'ja po jetë te ka Ida shpit, t'ja po me. Hajde, e kam nga fundi. se Ka nga do të fundi. Te ka Ida shpit. Të dua. E, Ida, puthi pra e çik, puthi. Jo, jo, puthi ke buza, puthi. A, bravo. Ida, jam punë Ida, të dua. Jam punë. Po ik punon tha. Kjo Ida që e ka në korçare. Hajde, do ta marr Ade, në ade, ade, sekretare. koca. Ade, ade, Me me pimira, va me lova. Ade, Ida, Ida, o të dua, zemërin, mos më le, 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 ajo. Po që dhe qunat e kocës. Ildën nga Korça. Ajo është. Ildën Idën nga Korça. nga koca. Bravo. Shebedos. Ikëm tani u rujt zoti Daja, natën përshëndetje me gjithëve. gjithë njerëzit. Thuj natën gjithëve. Natën. Natën. mirë. Puthi dhe herë ke buza. Puthi? Të Ja, dua. puthi kështu, puthi kështu. Puthi me jetë, Si që ha, me puthi leve. Allo. Ikëm natën i rujt zoti gjithëve.